Festivali i parë në Shqipëri për instrumentet frymore ishte parashikuar që të niste më 17 maj, por ekspozita e vendosur mëngjesin e kësaj të hënë në Teatrin e Operas dhe Baletit nga Ermal Cela ka të rrequr vëmendjen jo vetëm të artistëve që do të bëhen pjesë e këtij festivali. Në këtë kuadër, koleksioni i këtyre instrumenteve që datojnë në shekullin e 19, e ndoshta edhe më herët, cilin magjinë e muzikës që vinte nga natyra. Ky është një instrument i realizuar me këmbët e një leleku, ndërsa në krah të tij ekspozohen dy lahuta të realizuara me kungull, po cilat janë instrumentat më të vjetër që prezantohen në këtë ekspozitë të vogël që çel festivalin. Instrumentat muzikor para shekullit të 19 janë bërë nga vetë instrumentistët. Mbas shekullit të 19 ka filluar artizana dhe dyqanet e para të hapen. Kemi një lahut e cila përhis vërtet është shumë unike në Shqipëri. Shpeshherë mësuar të shohim simbolin e Skënderbeut ose përkënaës Skënderbeut në lahut. Lahuta është me simbolin e bletës dhe është unike në Shqipëri, është e vetme e këtij lloji. International Albanian Brass Festival nis rrugtimin artistik mbrëmjen e së martës me një koncert në Teatrin e Operës dhe Baletit për të vijuar në datat 18 dhe 19 në Akademinë e Arteve. Kalendari është shumë i larmishëm. Natën e parë këtu në Teatrin e Operas kemi Prishtina Brass, të cilët do bajnë hapjen e festivalit. Grupi i dytë do jetë një grup i formuar nga të dy shtetet tona, që quhet Albanian National Brass. Nata e dytë do mbahet nga artistët australian. Nata e tretë kemi të ftuar një kornist serb, kornist i parë i operas së Beogradit. Shumë interesante kjo natë, pasi ai do luaj pjesë shqiptare dhe ne do luajmë pjesë serbe. Muzika jazz në amfiteatrin e liçenit artificial do të mbyllë edhe edicionin e parë të këtij festivali frymor, më datë 21 maj.